Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Tiranë. Tek ish parku I autobusëve ka rënë skele një pallati në ndërtim, por pasojë ka mbetur të plagosur dy persona. Këta të fundit janë babë e bi, të cilët po kalonin në trotuar dhe janë plagosur aksidentalisht. Të plagosurit janë dërguar në spital ku po marrin ndihmë mjekësore. Detajet e reja janë zbardhur rreth ngjarjes së ndodhur para ditën e sotme në bulevardin Gjorg Fishta, ku një skelë u rrëzua nga një pallat në ndërtim. Të plagosur nga kjo ngjarje mbetën dy kalimtar 70 vjeçari me iniciale HL dhe vajza e tij 45 vjeçare me iniciale IS. Të dy janë transportuar me urgjencë në spitalin e traumës dhe për momentin 70 vjeçari ndodhet në gjendje të rëndë për jetën, ndërsa vajza e tij në gjendje stabil dhe nën monitorimin e mjekëve. Për këtë ngjarje, deri më tani policia ka shoqëruar në komisariat inxhinierin e pallatit si dhe dy punëtor. Ende nuk dihet se si skelet e pallatit Armand Lilos, pronar I arljes SHBK, u shkëputën dhe ranë në trotuarin ku po kalonin këmbësorët.